që të kalojmë ne në një shoqëri, jo me gjasme, po në një shoqëri vërtet të emancipuar, në një shoqëri ku jo thjesht disa individ që janë të pakënaqur seksualisht dalin ulërasin dhe kujtojnë se po emancipojnë dikë, por në një shoqëri që vërtet do të ketë drejta të barabarta, atëherë duhet kalojmë në thelb. Dhe thelbi është tek familja, është mënyra se si rriten fëmijët. Dhe kjo nuk do të thotë që në qofse një femër, si zonja përballë, e cila do të ndihet e bukur, ne duhet jemi paragjykues ndaj saj. Kjo është fjala shqip për pejorativ që përdorët ju pak më parë. Ne duhet jemi paragjykues ndaj saj. Shumë faleminderit. Të lutem. Kjo është paragjykuese një femër e cila do të theksoj bukurinë e saj, nuk mund të vi një tjetër dhe të thotë jo, mos e bëj ti këtë, sepse kështu do të përdorësh vetëm si mish. Sa interesante kjo struktura e patriarkalizmit që tenton të vendosi në fakt gratë në luftë me njëra tjetrën, jo, por dhunën po e bën ti në këtë çast. Ne nuk e kemi këtë problem. Mirë, bravo qoftë. Por maleta ta harroi si depizoj pak si depizoj pak. Shikoj, je shumë vajzë mbar, po të lutem më lër të mbaroj dhe unë. Klishe seksiste të jashtëzakonshme. S'po thua asgjë të re, ëh? Nëse vajza mbar është heshtësh në momentin që ti ke një mendim, atëherë keni koncept të gabuar për atë që do të thotë jashtëzakonisht. Mundem, është rasti. Jo, mundem sepse në qoftë pa mendoj që mendoj që të largohem nga emisioni se s'po më lë njerëj të flas. Problemet të ballen. A? Jo. Ofo. Jo. Atë faleminderit por i për publikun. Siç e shihni, janë zonja ato që po ndua trokasin. Po shit qyrmulaert. Po dhe ti në një shoqëri të tjilë do ndrisje, nuk do ndrisje tjetër kur, një shoqëri normale.